Sot do t'ju flas për Sokratin, një ndër filozofët më të njohur të lashtë grek, e ndoshta edhe themeluesi i filozofisë perëndimore. Siç e dini, unë ndjek tekstin e librit të filozofisë, por do shtoj edhe komente për ta bërë tekstin më të qartë e më të kuptueshëm. Pra Sokrati nuk shkroi asgjë, nuk la ndonjë trashëgimi, nuk themeloi ndonjë shkolle, nuk krijoi ndonjë teori të vetën. Por duke pyetur vazhdimisht për gjëra që i interesonin, ai përpunoi një mënyrë të re për të shqyrtuar atë që ne mendojmë. Kjo mënyrë e re është quajtur metoda sokratike ose dialektike. Dialektike sepse vazhdon si dialog midis pikpamjeve të kundërta. E që Sokratit i bëri shumë armiq në Athinë, në vendin ku jetonte. Ai bilesu Damkos si sofist, si një njeri që debaton për të mashtruar, dhe u dënua me vdekje me akuzën se korruptonte të rinjt me ide që shkatronin traditën. Por ai kishte edhe shumë simpatizant, midis të cilëve Platonin, i cili i regjistroi idetë Sokratit në një sër veprash të shkruara të quajtura dialog, ku Sokrati shqyrton ide të ndryshme. Pra, Platoni ishte nxënës i Sokratit, i cili shkroi dialoget e Sokratit. Fal këtyre shkrimeve, në të cilën përfshihen Apologjia, Fedoni dhe Simpoziumi, mendimi i Sokratit fatmirësisht arriti të mbijetonte dhe vazhdoi të udhëhiqte rrugën e filozofisë perëndimore. Siç e thash, Sokrati jetoi në Athinë për gjysmën e dytë të shekullit 5 para erës së re, e mendohet se në moshë të re ka studiuar filozofinë e natyrës, duke kërkuar shpjegime të ndryshme për natyrën e gjithësisë. Ai shpejt u përzije me politikën e qytet-shtetit të Athinës dhe u interesua për probleme etike më toksore, të llojit natyra e drejtësisë. Interesi i tij nuk ishte të fitonte debatet publike apo gjyqësore, as nuk ishte qëllimi i tij të debatonte për të fituar para, siç bënin shumë prej bashkëshortëve të tij. Ai po ashtu nuk kërkonte përgjigje apo shpjegime, por shqyrtonte bazën e koncepteve që ne përdorim për veten, si i mirë, i keq apo i drejtë. Sepse Sokrati besonte se të kuptosh se çfarë jemi është detyra e parë e filozofisë. Pra, interesimi kryesor i Sokratit ishte shqyrtimi i jetës, por duke vënë në pikpyetje në mënyrë të pamëshirshme besimet më të dashura të njerëzve. Ai ju përkushtua kësaj detyre deri në fund të jetës së tij, e sipas të dhënave të shënuara nga Platoni, pas mbrojtjes së tij në gjyq, Sokrati zgjodhi më mirë vdekjen sesa përballjen me një jetë në padituri. Ai tha, një jetë që nuk shqyrtohet, nuk ja vlen të jetohet. Por çfarë përfshihet saktësisht në shqyrtimin e jetës? Për Sokratin, ai ishte një proces pyetjesh rreth kuptimit të koncepteve themelore që ne i përdorim çdo ditë e nuk jemi të qartë për kuptimin e tyre. Një proces pyetjesh që nxerr në pa paditurin tonë. Me fjalë të tjera, ka shumë koncepte themelore të llojit jeta, e mira, e drejta, e keqja, e gabuara, që ne i përdorim çdo ditë, por a e kuptojmë themelin e këtyre koncepteve. A i pyeste, çfarë e bën një jetë të mirë të tillë? Përgjigja, të bësh gjën e duhur. Po, çfarë do të thotë të bësh gjën e duhur? E nëpërmjet sekuencave pyetje-përgjigje, del se nuk mjafton të ndjekësh verbërisht normat morale shoqërore. Ajo çka është e duhura është ekskluzivisht rezultat i një verifikimi pa asnjë rezervë. Sokrati e hidhte poshtë nocionin se koncepte të tilla si virtyti ishin relative. Për Sokratin, pra, virtyti nuk është relativ. Përkundrazi, këmbgulte se ato ishin absolute, të zbatueshme jo vetëm të qytetarët e Athinës së Greqisë, por të të gjithë njerëzit në botë. Sokrati besonte se virtyti
që në atë kohë nën kupton të shkëlqimin dhe përmbushjen, ishte më i vyeri në pasurin e njeriut, dhe se askush nuk dëshiron të bëj keq me të vërtet. Pra, kushto që bënte veprime të këqija, do të vepronte në kundërshtim me ndërgjegjen e tij dhe përpasoj do të ndihej keq. Kështu që duke qenë se të gjithë synojmë qetësinë shpirtërore, atë veprim nuk do ta bëni me dëshirë. Pra Sokrati, për të përmbledhur, mendonte se virtyti është një vlerë universale dhe se të gjithë e kemi një ndërgjegje të themi të pastër, të llojit që të gjithë dojmë të bëjmë mirë e nuk e bëjmë të keqen me dëshirë. E keqja, mendonte ai, bëhet për shkak të mungesës së urtësisë dhe të diturisë. Prej këndej, Sokrati arriti në përfundimin se ka vetëm një të mirë, dituria, dhe ka vetëm një të keqe, pa dituria. Dituria është e lidhur pasgjithmërisht me moralin dhe ajo është e vetmja e mirë. Dhe për këtë arsye, duhet të shqyrtojmë vazhdimisht vetveten. Për më tepër, tek apologjia, Sokrati i Platonit e nis citatin e tij të famshëm për jetën e pashqyrtuar me fjalët. Po ju them të mos lini të kaloj asnjë ditë pa diskutuar për mirësinë dhe për të gjitha temat për të cilat më dëgjoni të flas. Dhe se shqyrtimi, si i vetes ime ashtu edhe i të tjerëve, është gjëja më e mirë që mund të bëj një njeri. Më shumë se sa pasuria apo statusi i lartë, fitimi i diturisë është qëllimi përfundimtar i jetës. Kjo nuk është një çështje për të zbavitur apo për të ngjallur kureshtje, por arsyeja e vërtet e ekzistencës sonë. Për më tepër, e gjithë dituria është vetë dituri, sepse krijon atë që ju jeni në këtë botë dhe ushqen dashurinë për shpirtin e pavdekshëm. Sokrati thotë se një jetë e pashqyrtuar e pështjellon dhe e marr mend shpirtin si të ishte i dehur, kurse shpirti i mençur përfton qëndrueshmëri. Sokrati u bë shpejt një figure famshme në Athinë për shpirtin e tij hulumtues. Legjenda thotë se një mik i tij pyeti prifteshën e Apollos në Delfi se cili ishte njeriu më i mençur në botë. Dhe ajo ju përgjigj se nuk kishte njeri më të mençur se Sokrati. Kur e dëgjoi këtë, Sokrati u habet dhe shkoi te njerëzit më të ditur që mund të gjente me shpresë që të vërtetonte të kundërtën. Por zbuloi se këta njerëz mendonin me bindje se dinin shumë. Mirë po, pas shqyrtimit, pas metodës së tij dialektike, doli se dija e tyre ishte ose e mangët ose e gabuar. Gjithsesi, më e rëndësishme ishte metoda që përdorte Sokrati për të vënë në diskutim me anë të pyetjeve dijet e bashkëbiseduesve të tij. Ai merrte qëndrimin e një njeriu që nuk di asgjë dhe vetëm bënte pyetje, duke vënë në dukje kundërshtitë dhe të çarat në argumentimet dhe në njohuritë e tyre. E deri sa arrinte kështu shkall-shkall në përfundime të kuptimshme. Sokrati e krahasonte këtë proces me profesionin e së ëmës e cila punonte si mami. Në përmjet diskutimeve, Sokrati arriti të kuptonte se orakulli i Delfit kishte pasur të drejtë. Ai ishte njeriu më i mençur në Athinë, por jo prej diturisë së tij, por sepse Sokrati pohonte se nuk dinte asgjë. Po kështu, ai shihte se mbishkrimi në hyrjen e tempullit të Delfit, që shkruante një vetveten, ishte mjaftu me thënës. Që njeriu të fitonte njohuri mbi botën dhe veten, duhej të njehte kufit e padituris së vetë dhe të hiqte nga mendja të gjitha paragjykimet. E vetëm atëherë, njeriu mund të shpresonte të gjente të vërtetën.
Madje njëra ndër citatet më të famshme të Sokratit është: unë nuk di asgjë përveç paditurisime, ose gjithçka që di është që nuk di asgjë. Të jap një shembull të metodës dialektike të Sokratit. Pra, si që thash, funksiononte me pyetje përgjigje, dhe njëra ndër pyetjet që mund të parashtronte ishte: pra, ju mendoni se Perëndi di gjithçka? Përgjigja ishte po, sepse janë Perëndi. Atëherë, a ka Perëndi që nuk janë në një mendje me të tjerat Perëndi? Ta marrim parasysh se në Greqinë antike kishte shumë Perëndi. Pra, përgjigja ishte po, sigurisht që ka. Ato gjithnjë grinden. Atëherë, Perëndit nuk janë në një mendje për çka është e vërtet dhe e drejt. Përgjigja është, ma merr mendje se nuk janë. Pra, mund të qëlloj që një Perëndi ta ketë gabim. Po, edhe mund të qëlloj. Pra, Perëndit nuk mund të dinë gjithçka. Do thot, nga pohimi se Perëndi dinë gjithçka, në përmjet metodës dialektike, arrim në përfundimin se ndodh mund të qëlloj që Perëndit nuk mund të dinë gjithçka. Sokrati ju fut punës për t'i angazhuar Athinasit të diskutonin rreth temave të tilla si natyra e dashurisë, drejtësisë dhe besnikërisë. Misioni i tij që në atë kohë u keqkuftua si një forme rrezikshme e sofizmit apo e zgjuarësisë për hir të zgjuarësisë. Por qëllimi i tij nuk kishte të mësonte njerëzit, madje as nuk kishte të mësonte se çfarë dinin ata, por të eksploronte rrugën që kishin përshkuar deri tek idet e tyre. Vetë biseda të cilën e drejtonte Sokrati e çonte atë në përfundime të thella. Me anën e një vargu pyetjesh, a i zbulonte idejt dhe pandemat e bashkëbiseduesve, pastaj vinte në dukje kontradiktat dhe i sistemonte idejt në një platformë të re përfundimesh. Kjo metoda e shqyrtimit të një argumenti me anë të diskutimit racional nga pozita e padituris, shënoi një ndryshim rrënjësor në mënyrën filozofike të menduarit. Sokrati jep shembullin e parë të menduarit induktiv, do thot nga e veçanta tek e përgjithshmja, nga një tërsi premisash që bazohen te përvoja, përftohet në fund një e vërtet e përgjithshme. Kjo forme fuqishme argumentimi u zhvillua nga Aristoteli dhe më pas nga Francis Bacon-i, i cile përdori si piknisje për metodën e tij të re shkencore. Kështu, ajo u bë baza jo vetëm e filozofisë perëndimore, por edhe e të gjitha shkencave empirike. Një biografi e shkurtër e Sokratit, i cili lindi në Athinë në vitin 469 para erës së re, ai ishte i biri një gurkdhendësi dhe një mamie. Ka të ngjarë që të ketë ushtruar profesionin e teatrit dhe të ketë pasur mundësinë të studionte filozofi para se të shkonte ushtar. Ai u dallua në luftën e Peloponezit, e pastaj u kthye në Athinë dhe për një farë kohe u mor me politik. Megjithatë, kur i vdiqi ati, trashëgoi një pasuri të mjaftueshme për të jetuar me të shoqen, pa qenë i detyruar të punonte. Që nga ajo kohë, Sokrati u bë një figurë e njohur në Athinë, duke u angazhuar në diskutime filozofike me qytetarë të ndryshëm e duke fituar simpatizantë dhe studentët e rinj. Më në fund e akuzuan se po prishte mendjen e Athinasve të rinj dhe e dënuan me vdekje. Megjithse ju dha mundësia të ikte në mërgim, ai pranoi dënimin me vdekje në vitin 399 para erës së re, ku piu një kup me helm kukute vdekjeprorës.